Në Komisionin Parlamentar shetën zgjidhje. Bile këtu kërkesat e policis mbetën në hije të debatit politik. Ti kishit ndëgju me vite, sot ish kishit bisedu për tema tjera. Na, kryetore, kena ardi, i kena ndëgju, kur varë të edicion. Me rancio me dëgju, shumë për mbjene. Rezultat të uniformuarve që nga viti kaluar Sudhana stakimet me Kryeministrin Albin Kurti dhe vartësit e ti. Kështu me sy e vesh për gjetjen e një zgjidhje pas gati një viti, policet janë ka një takim tjetër këtë javë. Atyre pritet u bëj konak edhe njerë Ministri Punëve të Brendshme Gjelal Sfesla. Të vendosim prioritetet për kërkesat të cilat i kemi, se cila mund të realizohet më herët e cilat mund të mbesin pak më vonë. Ndër kërkesat e policëve, shtesa për rrezikshmëri, pajisjet e punës dhe shujta ditore. Takimi i kësaj jave presin që të zgjidh këto telashe për të cilat zotohen se zdo të ndalen derisa të realizojnë. Nëse nuk kemi reflektim pozitiv, atëherë ne si sindikat do të veprojmë konform kërkesave të policisë. Në këtë çështje po zotohen të ndihmojnë edhe ligjvënësit nga Komisioni për Peticione, ku dorëzuan ankesat para 6 muajsh. Për me marrë një hap më konkret, do të me bisedu edhe me ministrë, edhe masa ne me jap një konkludim edhe me bu një presion për janën e barazu me fuqin cilina kemi mrende. Në sindikatën e policis, plotësimin e kërkesave të tyre e shohin si çështje urgjente, duke përmendur 10 dorëheqje të policëve veç këtë vetë.